Pika e kontrollit teknik të automjeteve në kurbin, viandën mbetet e mbyllur. Pajisjet që shërbejnë për kontrollin teknik të automjeteve janë dëmtuar gjatë përmbytjes së kësaj godine. Aktualisht, sipas informacioneve nga përfaqësues të këtij institucioni, bëhet e ditur se po punohet në zëvendësimin e pajisjeve dhe krijimin e kushteve të përshtatshme të nevojshme për procesin e kolaudimit. Ky proces pritet të kryhet brenda disa ditësh dhe shumë shpejt edhe në këtë pikë të kontrollit teknik të automjeteve të rinis procesi ashtu si në të gjithë vendin.